Të nderuar deputet të Kuvendit të Republikës së Kosovës, të nderuar i kryeministër Kurti, të nderuara ministra Ajdari, po vazhdojmë seancat të cilat na kanë mbetur të pambyllura. Qysh më herët, ju kisha lutë në ndërkohë që ta keni kujdesin që të zbatoni masat të cilat na i rekomandon Instituti Shëndetit Publik kundër pandemisë COVID-19. Prandaj mbajtja e maskave dhe ruajtja e distancës prej njëri tjetrit janë të domosdoshme. Ju lutem që këto të respektoni tërësisht. Fillojmë pra me seancën e cila i ka tri pikat pa përfunduara prej datës 18 dhjetor. Fillimisht është votimi i raportit vjetor të Komisionit të Pavarur të Medjave për vitin 2020. Urdhënuesi i Abelard Tahiri ka kërkuar fjalën, po druajt që rregulloria nuk na e mundson një mocion procedural në këtë fazë. Urdhon? Faleminderit kryetar, me qenë se po flasim për një çështje tepër urgjente, qysh është vendimi i zyrës së rregullatorit të energjisë së Kosovës për vendimin për shtrajtimin e energjisë elektrike, tashmë në këto minuta kur ne po flasim, dhe ne kërkojmë që ta kemi një mocion procedural që ta shtim një pikë ku do të debatojmë urgjentisht për vendimin e këtij organi të Kuvendit të Republikës së Kosovës, dhe më mirë themi për instrumentin e kryeministit Kurti që tashmë është shndruar në një instrument tina, që sa po morë një vendim që vërtet e rëndën gjendjen jashtëzakonisht shumë në Republikën e Kosovës. Unë kërkoj nga shefat e grupeve parlamentare që ta trajtojmë këtë çështje me urgjencë dhe të kërkojmë që ky vendim të anulohet sot. Pra pa përfunduar kjo seancë, ky vendim i zyrës së rregullatorit të energjisë të përfundoj të anulohet sot. Faleminderit. Ndëgjova idenë tuaj, por kjo mund të bëhet vetëm kur të filloj seanca tjetër. Do t'i përfundojmë këto pikat, kemi vetëm votime. Me ngritje të dorës do t'i votojmë këto pikat që kanë mbetur, shkojnë shpejt. Në momentin që hapim seancën e re, mocioni është i mundshëm që ta prezantoni. Kështu që t'jemi sa më ekspeditiv, është në interes gjithëve pra, nëse do një të ngrisë një mocion të ndodhë në atë moment. Urno, fjallën Armen Zemaj. Kryetar, falënderit. Është rëndësishme që të interpretuat regulloria sakt. Ne mendojmë që në çdo moment, grupet parlamentare mund të ngrisin mocion procedural, pavarësisht fillimit të seancës, e cila dhe thuhet në fillim të seancës, por për çështje urgjente në çdo moment që është në interes të publikut, mund të kemi edhe të pjesa tjetër që ndërlidhet me kuptimin e shprehje, mund të kemi mocion përmbajtësuar, ta quaj kështu, edhe procedural. Andaj është mirë që të trajtohet me seriozitet. Kjo është më shumë e rëndësishme se sa votimet e disa ndryshimeve që nuk janë përmbajtësuare, po janë tepër teknike, edhe kjo është pasojë e mos votimit të rezolutës për pengimin e shtrejtimit të energjisë elektrike. Tash sa po u njoftuam, patë drejtë që vendimi i rregullatorit është për rritje të 100% të energjisë elektrike në vend, dhe kjo do të jetë e papërballueshme për qytetarët e Republikës së Kosovës, kështu që Kuvendi duhet të merr iniciativë, të futet në pjesën e debatit përmbajtësuar dhe të vijë me rekomandime të sakta për eliminimin e këtij defekti, i cili po ndodh dhe i cili ka shkaktuar edhe pak kënaqësi të mëdha, dhe sigurisht do të rriten këto pak kënaqësi, atëherë do të hinë në nivel tjetër edhe të komunikimit, por edhe të shqetësimeve dhe të mundësive kundërshtuese nga qytetarët e Republikës së Kosovës. Mirë, unë po ashtu jam i thari një interpretimi ma fleksibil,
të rregullore së kuvendit, kështu që formulojnë një qështjen edhe e hedhim në votim. Po? Faleminderit, kryetar, për mirëkuptimin, duke pas parasysh që kjo është qështje që tashmë për rëndën jetën e qytetarëve të Republikës Kosovës. Ne kemi pasë një debat parlamentar mbi të cilin i kemi shteruar gjitha mundësi dhe i kemi dhënë gjitha argumentet tona sepse çmimi i energjisë elektrike nuk duhet shtrejtohen dhe duhet gjinden alternativa tjera që mos të rëndohet edhe me tutje jeta qytetarëve në vendin ton. Tashmë për pas shtrejtimit të çmimit të energjisë elektrike kemi shtrejtimin e çdo produkti esencial në Republikën tonë, duke përfshin nga derivatet, produktet esenciale ushqimore, gjë që pagat me cilën janë duke i marë shërbysi civil, sektori privat, dhe çdo sektor në vendin tonë, qofta i shëndetësisë, arsimit, të gjitha këto janë të papërballueshme për koston e jetesës dhe koston e përditshmërisë tonë. Sot zyra regulatorit të energjisë elektrike ka marrë një vendim me cilin e ka kriju një realitet të ri në vendin tonë, një realitet të hidhur në vendin tonë, një realitet të cilin nuk mund në asnjë rrethon ta përballoj paga e asnjë qytetari në vendin tonë. Prandaj kërkoj nga gjithë shefat e grupeve parlamentare, nga kolegët tonë deputet, që ta vendosim për debat në randite pikrit të çështje, ta miratojmë një rezolut e cila i bën thirrje zyres e regulatorit të energjisë Kosovës që ta anuloj këtë vendim. Dhe në fund këtij debati, po ashtu, do të ishte jashtëzakonisht e rëndësishme që ta vendosim për votim edhe shkarkimin e zyres e regulatorit të energjisë elektrike. Mendoj që këta njerëz nuk duhet të qëndrojnë në këto pozita për deri sa e kanë sjellë një gjendje të tillë për qytetarët tanë. Faleminderit. Ju tashmë lidhur me këtë çështje në veçanti, e keni pas propozuar edhe një rezolutë, me sa më kujtohet. Rezoluta është në pritje. Nëse ajo e përmbledh thelbin e asaj që e përbën pozicionimin tuaj, edhe të grupeve tjera parlamentare që janë pjesë asaj rezolute, apo mendoni që ta hedhim në votim më herët, sepse ato e ashtu kështu e kemi në rend të ditës. Nëse mocionit do një t'jep një këtë formë, është shumë praktike edhe për gjithë deputetet tjerë, edhe e kanë edhe ma qartë materialin edhe për mbajtjen. Po, vërno. Tashmë kemi një realitet të ri të krijuar kryetar i Kuvendit të Republikës Kosovës, sepse rezoluta kërkon nga zëreja që mos ndodhë ngritja e çmimit të energjisë elektrike. Dhe një vendim tashmë e kemi nga zyra regulatorit të energjisë elektrike dhe mendoj që ajo rezolut në këto momente dhe në këtë situatë të re të krijume nga zyra regulatorit të energjisë elektrike është nuk e përmbush atët të cilën ndodhë. Besoj që duhet po ashtu që zbashku me shefat e grupeve parlamentare të koordinohemi dhe sot ta votojmë po ashtu dhe ti marri mandatin zyres e regulatorit të energjisë elektrike të Kosovës. Mendoj që nuk duhet vazhdojt më tutje. Nuk du të avashdoj punën më tutje ky bord i zyres e regulatorit të energjisë elektrike, sëse do të bëjt dëmë edhe më të maja. Pra do t'jenë dy pika, ku do të kërkojmë shkarkimin e zërejes në njërën anë dhe në anën tjetër të anullohet vendimi i këti bordi. Faleminderit. Ju nështë e keni parasysh zotit Tahirit që për me anullu edhe për me marë mandatin e këti do të ndryshoni ligjin, fillimisht. Nuk mundeni me vendime arbitrare të kuvendit të bënë këto gjëra. Jo, po, ndëgjo. Republika funksionon me ligje, si që din. Edhe ligji për zërejen e ka një problem, sa i përket kësaj që përkërkon ju. A i thëtë që vendimet e bordit nuk i nështrohet në kur të farë rishikimi apo vetoje nga organet tjera publike. Pas mujnë me shku në gjykatë. Në gjykatë mujnë me përfundu. A tjetër instancë jo. Kështu që ta keni kujdes se si e formuloni çështjen, por o më rëndësi është shumë se si formulohet çështja për cilën ju po e adresoni këtë problematikë. Urna Lirish, po.
Faleminderit kryetar, ne jemi shumë të vetëdijshëm për procedurat të cilat ndjekën. Ne jemi të vetëdijshëm që me një rezolut kuvendit të Kosovës nuk mund të shkarkohet bordi zyres e rregullatorit të energjisë elektrike, mirë po besojmë se si procedurë duhet të filloj. Dhe mendoj që një debat i tillë për vendimin e ZRE-s është tet i rëndësishëm sepse prek direkt çdo qytetar në çdo cep të vendit tonë. Dhe me këtë rezolut besoj që do të fillojmë, do të iniciojmë edhe shkarkimin e zyres e rregullatorit të energjisë elektrike. Do të diskutojmë, do të debatojmë të gjitha format të cilat janë ligjore për shkarkimin dhe për anulimin e këtij bordi. Është shumë e vërtetë ajo që tha për vendimin, mirë po ky vendim është skandaloz. Dhe tash një vendim i tillë që prek çdo qytetar në vendin tonë, që jeton jetesën në vendin tonë, që e bën të papërballueshme koston e shpenzimeve. Besoj jeni të vetëdijshëm kryetar e pa të kërkesën për vizë në muajin janar. Rreth 48.000 qytetar kërkojnë në muajin janar që talshojnë Republikën e Kosovës. 50.000 ishin dhjetor. Prandaj gjendja çdo ditë po rëndohet. Mendoj që votime të tjera të cilat i kemi sot në rand ditë janë krejt paranësishme, janë shumë të paranësishme në krahasim me shtrejtimin e energjisë elektrike dhe me vendimin e ZRE-s. Prandaj, ne besojmë që sot duhet vendoset për debat, duhet votohet një rezolut e cila kërkon nga ZRE-ja anulimin e këtij vendimi, pra si kuvend që i kemi dhonë mandatin, ose më mirë me thonë që i keni dhonë mandatin këti institucioni me majorantën që i keni, duhet hymë në një proces tillë, sepse vërtet është skandaloze. Pra, nuk është e papërballueshme kryetar jeta në vendin tonë në këto rrethona çfarë e ka sjell edhe ZRE-ja, edhe shtrejtimi i çdo produkti esencial në vendin tonë. Faleminderit. Mirë, atëherë për me lehtësu ecjen përpara, po e ndajmë pak formën pe përmbajtjes. Përmbajtja le t'i takoj seancës. Ka me pas diskutime, debate për këtë punë, se çka mujmë e çka nuk mujmë, si institucione dhe cili është rendi procedural kushtetus ligjori Republikës Kosovës. Po për nga forma keni të drejtë ta bëni një mocion me gjatë. Kështu që jep janë i formën, formulimin, mocionit, nëse ka mundësi, edhe Zoti Zemaj, për të sqaruar. Kryetar, duhet ju jep të drejtë kur ju po kërkoni formalizim të kësaj çështje, por nuk është aq e thjeshtë edhe teknike që të kërkohet tash një formulim në kuptimin e asaj që nuk janë respektu vullneti, apo më mirë thëmë nuk është respektu vullneti i kuvendit, nuk është prit vendimi i kuvendit, dhe nuk është respektu vullneti i qytetarëve të Kosovës për këtë çështje. ZRE sot ka marrë një vendim në kundërshtim me krejt hapat e pritshëm që janë ndërtu edhe ata kundërshtues prej se është hapë kjo debat. Nuk e ka prit votimin e propozim rezolutës që e parandalon këtë dhe e ka ditë që është në procedurë. Kem pas tri propozime të ndryshme nga qeveria e Kosovës, nga vetë ministrat e linje. Nuk e ka prit ose me ndëgju zërën e qytetarëve, edhe ata të cilët kanë protestu, edhe ata të cilët kanë kundërshtu. Jemi në momentum që kuvendi duhet të vendos në këtë loj procedure, në autoritetin që ju po apostrofoni ligjin, i cili nuk ishtë dash, ndështë asë thuhet këtë formë, sepse ne jemi ligjvend, jemi përfaqësues, edhe duhet komunikojmë në një formë tjetër, në kuptimin e asaj se as ata nuk janë mi ligjin. Ligji duhet të respektoj barazinë. E para është barazia para ligjit, edhe tek atëherë ne mund të vim një formulim në këtë procedurë se çka po don kuvendi dhe si është parandalimin e kësaj rritje kuvendi. Nuk është respektu asnjë procedurë deri më tani nga rrezeja, përpos procedurave që i kanë ata të quaj teknike, por jo të kundërshtimit, debatit që ka ndodhur në kuvendin e Kosovës, propozimet e qeverisë dhe tash kemi një vendim i cili në kundërshtim të plotni me gjithasaj që është thonë dhe është prit nga qytetarët shtrejtim i rrymës 100%. Dhe tash nëse lejojmë na këto teknikisht edhe në aspektin procedural, mendoj që është e papranueshme. Grupi parlamentar e përkra pjesën e debatit dhe ne do të dalim me një formulim ose me një vendim
ose rekomandim çfarë është në kompetencë të kuvendit për ta parandaluar. Nëse ekziston vullneti i kuvendit, edhe nëse ekziston vullneti shumicës së parlamentarëve ose kuvendarëve kolegë që jemi këtu bashkërisht. Faleminderit shumë. Mir, kryetarja e grupit vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila. Faleminderit kryetar. Në raport me propozimin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të mbështetur nga grupi parlamentar Lidhjes Demokratike, më lejoni të kemi disa fakte të qarta të cilat po shtrembrohen këtu para qytetarëve të Republikës Kosovës. Si e para, zyra regulatorit të energjisë ka hapur periudhën e konsultimeve, e cila ka qenë e hapur për 2 javë. Asnjëri as tjetri grup në procedurë të konsultimeve nuk ka ndërguar në rrugë zyrtare, siç e parashëh ligji mbi regulatorin e energjisë, komentet e tyre në raport me propozimet e zyrës së regulatorit të energjisë. Mirë. E dyta, ajo çfarë sot po propozohet, po se është ndryshim i rendit të ditës, i cili mund të propozohet përmes mocionit procedural dhe të hidhet në votim. Njëjtë sikur se deputetët e kuvendit të Republikës të parashtrojnë vullnetin e tyre në raport me propozimin i cili është ose është këtu i prezantuar. Së treti, zyra e regulatorit të energjisë është konsultuar kur e kemi pasur në Komision për Ekonomi. Në fakt, ju është thënë disa herë radhazi të mos merren me komentet politike të cilat munden me dalë, por me dokumentet zyrtare dhe me ligjin mbi regulatorin që regulon fush veprimtarinë e tyre. Zyra e regulatorit të energjisë vendimin e ka marrë konform afateve të parapara me ligjin për regulatorin e energjisë. Janë mekanizmat tjerë të cilet mund të ndikojnë në zbutjen e ngritjes së çmimit, njëjtë sikur se ka ndarë qeveria e Republikës së Kosovës subvencionin për qytetarët e Republikës dhe për konsumatorët komercial. Ajo çfarë tentohet këtu, posa është prishje rendit kushtetues, posa është shkelje e ligjit mbi regulatorin e energjisë dhe ligjit me energjinë elektrike. Nëse ky kuvend 2 javë më parë, kur e ka pasur atë rezolut të prezantuar, kishte pasur interesim që ajo rezolut të ketë sukses, si e para, do të propozoni ndryshimin e ligjit për regulatorin e energjisë. Si e dyta, do të ndanin rezolutën me deputetët e kuvendit të Republikës, do të ftonin shefat e grupeve parlamentare për të gjetur zgjidhje për situatën dhe do të ofronin alternativa mbi rrethonat e krizës së energjisë e cila sot nuk është e krijuar në Kosovë në veçanti, por është në tërë Evropën. Dhe si e katërta, do të kishin vlerësim mbi hapat e gabuar që janë ndërmarrë ndër vite që e kanë sjellë situatën me energji elektrike në Kosovë në rrethonat cilat është. Mbi atë se çfarë u tha këtu, përveç se deklaratave populiste dhe komunikimeve të cilat shkelin mbi ligjin aplikuar në Kosovë, nuk dëgjuam një propozim konkret nga grupet parlamentare të opozites. Ju faleminderit. Tash ja kalojmë fjalën kryetarit të grupit Takës dhe pastaj kush do tjetër që ka në drejtim të sqarimeve shtesë. Besnik Tahiri? Faleminderit kryetar, përshëndetje për kolegë deputet. Ajo që duhet thuhet sot në këtë seancë është që vendimi i ZRE-s për shtrajtimin e rrymës është një lajm shumë i keq për qytetarët e Republikës së Kosovës, po vjen rrethona shumë vështira kur kemi shtrajtim të gjitha produkteve të konsumit. Dhe tash ky shtrejtim i rrymës pasi dyshim do të ndikon në përkeqësimin e situatës sociale për qytetarët e Kosovës, që duhet të ishte një alarm për Albin Kurtin, kryeministër të Kosovës, për qeverinë dhe për gjithë ne. Në veçanti duke e ditë se çmimet janë ngritur, ky çmim i energjisë do të ketë efekt zinxhiror të ngritjes së çmimeve, ndërsa pagat si në sektorin publik, si në sektorin privat janë njësoj. Rreth temës, e para, ne si grup parlamentare mbështesim edhe debatin, edhe miratimin e një rezolute që një organi të pavarur të kuvendit i kërkojmë revokimin e këtij vendimi që është ndëm qytetarëve të Kosovës. Ajo që dua t'i thëmë kryetarës së grupit parlamentar të vetëvendosjes është mirë me i papak me i lezu se grupi parlamentar i AK-s me kohë e ka dërgu komentin edhe në hard copy, edhe me email të këzëreja, ku kemi kërku eksplicit
edhe kemi dhënë sugjerime se çka me bërë në këtë temë. Andaj, nëse ka një deklarim populist, është deklarimi juaj. Është deklarim i Bartjes së Fajit. Ajo çka kemi pa për këta muaj, do të thotë prej ditës kur ka dalë raporti i ZRE-s, kemi pa një sinkronizim të qartë në mes të parlamentit dhe qeverisë për ngritjen e çmimit të energjisë elektrike. Andaj, ne mendojmë se si kuvend edhe kemi obligim, edhe mundemi që ta revokojmë këtë vendim përmes një rezolute që do të miratonim në kuvend. Ju faleminderit. Ama tash po paraqiten atë deputetët vazhdimisht, kështu që kështu s'mund të shkojmë askund. Vetëm si replika të rëmuj me të... Mi replik për fjallën e Mimoza Kusarit, pas taj ka drejtë edhe për kundë replik. Zonja Hykmet e Bajrami. Faleminderit shumë, kryetar. Mu më vjen keq se zonja Kusari nuk e di me vëdia, po pa vëdia, po vetëm sa shpifi, kur përfshiu lidhjen demokratike të Kosovës në grupin e partive që nuk kanë dorëzu komente në zyrën e regulatorit të energjisë. Zonja Kusari mund ta dokumentoj edhe me dokument të protokolluar. Komentet e lidhjes demokratike të Kosovës kanë shku në zyrën e regulatorit energjisë, kanë shku në zyrën e kryeministrit, në zyrën e ministrit financave dhe në zyrën e ministres e ekonomisë. Andaj ju lutëm kërkoni falje për këtë shpifje që sa po bet. E dyta, propozimi unë konkret është që sot të këtë debat parlamentar, ku fillimisht përfaqësues të qeverisë do të na shpjegonin që kujt i është ngrit energjia elektrike 12.5 cent, edhe cila është kjo, është tarifa e lartë apo është tarifa e ultë. Sepse pas dhënjes, pas marrjes së vendimit nga ana e qeverisë për të sponsorizu, do më thonë për të subvencionu energjinë elektrike prej 90 milion eurove, mbeten vetëm edhe 40 milion euro të tjera për të mbuluar. Dhe tash del media që një kategorie të konsumatorve është ngrit çmimi në 100%. Ky është një vendim shumë diskriminus i cili do duhej të ju shqetësonte edhe juve dhe komplet grupin parlamentar të televizijës vetëvendosje. Nëse vetëm TVSH-ja do të ulej për gjysmë, ne nuk do të keshim ngritje të tarifave. Andaj ta hapim debatin dhe mandej vi me propozime konkrete në mënyrë që të mos jetësohet vendimi i cili për neve është jashtë zakonisht diskriminus. Po edhe njëherë të lutëm kërko falje sepse lidhja demokratike e Kosovës i ka dorëzu komentet e veta. Është tjetër ajo që nuk i keni marrë ju parasysh. Një kundër replik, një minutë. Mimoza Kusari Lila. Propozimi juaj, zonja Bajrami, ka pas bëj që gjithë ngritja të paguhet nga bugjeti shtetit. Deklarata që janë thënë këtu dhe që janë ripërsëritur, bashkarisht sot ju bashkan gjithës, thirjes populiste për shkarkim të bordit të ZRE-s për arsye se e krye një obligim ligjor. Ne mund të diskutojmë prapë po e them për alternativat të cilat mund të ofrojnë zgjidhje, si që ka ofru zgjidhje qeveria. Po thirje populiste është të gjuhet gjithë përgjithsia e barës së krizës aktuale të një parti në pushtet, e cila si ka një vit që është në pushtet, edhe tash krejt po kërkojmë që zgjidhje të bëhen brenda asaj që ka juve ju nxjerr mirë para qytetarëve të Republikës Kosovës. Jemi në situatë krize dhe kriza na ka prekur të gjithve. Me atë se kë dhe si është strukturu dokumenti i zyres regulatorit energjis, iftojmë në Komisionin për Ekonomi të bëjnë zbërthim të mirë fillt të strukturës e re tarifore. Ju faleminderit. Ndëgjo, tash u lajmëruan edhe 4 edhe kjo punë s'kryhet kur. Unë po flasë kështu, se zotit Ajiri ju nuk më keni kuptuar krejtësisht drejt qka deshta me thonë. Deshta me thonë që neve përna vynë statusi i asaj qka përkërkoni ju. Qfar kategorie parlamentare për e kërkoni urgjencën e qështjes? A është debat parlamentar që përkërkoni? Dhe pastaj pas diskutimeve, a i mund të kurorzohet me një rezolutë tuajën të cilën jo si propozus e hedhme në votim këtu në kuvend. Jep janë i statusën e formës mocionit tuaj për mbajtësor, po, urdo. Faleminderit kryetar, pra Partia Demokratike e Kosovës kërkon mocion urgent procedural për debat parlamentar, tema vendimi ZRE-s në raport me shtrejtimin e çmimit të energjisë elektrike. Pra kjo çështje të vendoset si pikë e parë
në këtë seancë dhe pastaj së bashku me grupet parlamentare të dalim me një rezolut ku do të kërkojmë revokimin e këtij vendimi. Mirë, e ndëgjuat pra propozimin, mocionin të cilën e propozoi zoti Avelar Tahiri. E hedhim në votim këtë mocion. Është kërkuar si çështje urgjente. Shikojmë se sa deputete kemi të pranishëm. 86 deputete janë. Ky mocion pra Telljet e shtatash. Formulimin për mbajtën e mocionit e ndëgjuat. Kush është për këtë mocion? Kush është kundër? Kush abstenon? Kuvendi nuk ka pas kurum për me marrë vendim për këtë çështje urgjente. 36 deputet kanë votuar vetëm. Kështu që vazhdojmë aty ku mbetëm. Mirë, jemi pra të votimi raportit vjetor të Komisionit Pavarur të Medjave për vitin 2020. Si që dini, Komisioni Funksional dhe ai për Buxhet kanë rekomanduar mos miratimin e këti raporti. Të nderuar deputet, ju lutem me ngritje të dorës të deklaroheni për raportin vjetor të Komisionit Pavarur të Medjave për vitin 2020 po flitet. Vetëm 58 deputet janë të pranishëm për momentin, nuk ka mundësi që të vazhdojmë tutje. Na donë 3 deputet. Mirë, 61 deputet janë dhe të tjerët në ndërkohë po vinë.
Të nderuar deputet, përgatitoni se po votojmë. Ju lutem me ngritje të dorës të votojmë për raportin e Komisionit të Pavarur të Mediave për vitin 2020. Kush është për këtë raport? Kush është kundër? Kush abstenon? Një pjesë e deputetëve sërish nuk ka votuar, kështu që nuk kemi kuorum. Jam 57 deputet votues për momentin. Presim edhe pak. Nëse do të bashkangjiten edhe deputet tjerë në seancë.
Mirë, kësaj pike mund të kthehemi pastaj. Votimi i raportit vjetor financiar për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2020 është edhe kjo. Ju lutem që me ngritje të dorës të votoni për raportin vjetor për buxhetin e Republikës së Kosovës, është i vitit 2020, pra, para 2 vitesh. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, me 7 vota për dhe 58 vota kundër, asnjë abstenim, Kuvendi nuk e miraton këtë buxhetin, raportin vjetor financiar pra për buxhetin e Republikës së Kosovës për vitin 2020. Kalojmë pikën tjetër që është shqyrtimi propozim vendimit të qeverisë për miratimin e rekomandimit të Komisionit Ndërministror për investime strategjike për dhënien e statusit investitor strategjik për subjektin investus Kosmonte Foods SHPK. Pra, po ja u kujtoj të ndëruar deputet se në seancën të cilën e patë mbajtur me 23 nëntor, zonjar Briena Gafci e autorizuar prej Ministrës Hajdari, e patë paracitur arsuetin propozimin e lartë përmendur. Janë deklaruar gjithashtu edhe grupet parlamentare për këtë qështje, por kam betur me kërkes të deputetve dhe të grupeve parlamentare që Ministrë Hajdari, kur ta ketë mundësin që të vijë të prezentoj këtë propozim të vendim të qeverisë dhe arsyeshmërinë e saj, që Ministrin Hajdari kemi këtu, ja japim fjallën që ta shpjegoj edhe njëherë më holësisht pse qeveria e ka bërë këtë propozim dhe interesin publik dhe të Kosovës prej këti propozimi. Fjallë është juja, Ministre. I nderuar kryetar Konjufca, kryeministër Kurti, ministra Krasniqi Sveçla, të nderuar deputet, të dashur qytetar. Unë kam nderin që sot në emër të qeverisë së Republikës t'ju paraqes vendimin për miratimin e rekomandimit të Komisionit Ndërministror për Investime Strategjike për t'i dhënë statusin e investitorit strategjik kompanisë Kosmonte Foods SHPK. Procedurat që i ka paraprirë vendimit qeverisë ka nisur në vitin 2019, kur Kosmonte ka dorëzuar propozimin fillestar për investim strategjik. Agjencia për investime dhe përkrahjen e ndërmarrjeve në Kosovë ka shqyrtuar lëndën me ndihmën e grupit operacional të ngritur për këtë çështje, në përputhje me ligjin 05L79 për investime strategjike dhe udhëzimin administrativ 15-2018 për mënyrën dhe metodat e verifikimit të përmbushjes së kriterëve për përcaktimin e statusit të investitorit strategjik. Gjithashtu, me kjesën kemi vlerësuar se Kosmonte të plëcon kriteret ligjore, andaj kemi rekomanduar që t'i jepet statusi investitorit strategjik, po ashtu rekomandimi ka qenë që rekomandimi i kjesës është miratuar fillimisht në Komisionin Ndërministror për Investime Strategjike dhe pastaj në mbledhjen e qeverisë me 22 shtator të vitit 2021, duke i dhënë kështu fund një procedurë që ka zgjatur mbi 2 vjetë. Sot ne juftojmë që të konfirmoni vendimin e qeverisë për të shpallur Kosmonte investitor strategjik dhe që të autorizoni qeverinë për t'i kaluar Kosmontes në shfrytëzim tokën ku planifikohet investimi strategjik. Dhe si investitor strategjik në periudhën afatmesme 2021-2025, kompania Kosmonte Foods do të zbatoj dy projekte. Projektin e parë, fabrika për përpunimin e pemëve dhe perimeve që përfshin zgjerimin e kapaciteteve për ruajtjen dhe prodhimin në sipërfaqe përruajtje dhe prodhim në sipërfaqe prej 16.273 metra katror. Projekti dytë është kompleksi Perutnina Ptuj Kosovë, si fabrikë për përpunimin e mishit të shpezve,
me sipërfaqet e planifikuar prej 12.667 metra katror, dhe vlera investimeve të zotuara arrin në 11.143.917.20 euro. Pritet të punësohen mbi 300 persona, përveç atyre që tashme punojnë për kompaninë. Për të realizuar projektet, kompania kosovare Kosmonte Foods ka hyrë në partneritet me prodhuesin gjerman Zot dhe prodhuesin sloven Perutnina Ptuj, të cilët kanë marrë përsipër zhvillimin e teknologjisë prodhuese dhe kapaciteteve njerëzore. Andaj, duke u mbështetur në kriteret nga ligji për investime strategjike dhe duke pasur parasysh rëndësinë e bujqësisë dhe industrisë ushqimore, qeveria ka miratuar rekomandimin për t'i dhënë Kosmonte statusin e investitorit strategjik. Kështu, ne do t'i shërbejmë synimit tonë për të rritur konkurrueshmërinë në ndërmarrjeve vendore, për të nxitur prodhimin dhe eksportin, si dhe për të krijuar mundësinë e punësimit dhe zhvillimit për qytetarët, fermerët e ndërmarrësit tonë. Në veprimet tona si ministri, si komision ndërministror e si qeveri, jemi kujdesur për zbatuar me përpikri ligjin. Andaj, para ju shpalosim sot një vendim që është si dobiprurës, aq edhe i leqshëm. Unë do t'jem këto e gatshme për të qartësuar çdo aspekt që është jesë, por gjithsesi e bindur se me votën tuaj sot do t'i shërbeni zhvillimit dhe mirëqenjes së Republikës sonë. Faleminderit. Pra, diskutimet për këtë pikë kam pas përfunduar, por me konsenzus, jemi marrë vesh që ministrja me gjithat të bëj një prezentim më të hëllësishëm dhe këtë e bëri. Tash jemi 63 deputet për momentin të pranishëm. Deputet do të votojmë pra për vendimin e qeverisë, propozim vendimin, për dhënjën e statusit investitor strategjik për subjektin investues Kosmonte Foods. E hedhim këtë propozim në votim. Kush është për këtë propozim? Kush është kundër? Kush abstenon? Vetëm 60 deputet kanë votuar, një pjesë e deputetëve nuk po votojnë, kështu që kjo pikë nuk ka pas kuorum. Kalojmë te pika tjera. Për gjitha këto pika në vazhdim, diskutimet kanë përfunduar, vetëm do të votojmë. Votimin parimi projekt ligjit 0871 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-060 për mbeturinat. Pra gjitha diskutimet të një thash kanë përfunduar, hymë me njerën procedurë të votimit. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon? Sërish e kemi të njëjtin rezultat, kështu që nuk mund të procedojmë tutje me ndajon, sepse bëhet e parësyshme në këtë konstelacion të numrave. E kësha ftuar kryetarin e grupit të AK-s nëse mund të afrohet për një konsultim.
Mirë, por në, kryetari grupit Takës Besnik Tahiri ka fjallin. Faleminderit, është për një temë tjetër, po shihet që është bo temë diskutimi çështja që ngriti kryetaria e grupit parlamentar të vetëvendosjes rreth komenteve të AK-s, sa i përket shtrajtimit të energjisë elektrike, edhe njerë du të rithleksoj se ne komentet tona i kemi qu me ku, edhe për mes e-mailin zërë e, edhe për mes postës në hard copy, dhe si grupë parlamentar, ne do të kërkojmë seans të jashtëzakonshme, shpresoj me mbledhjet në nënshkrimeve, për me e këthy edhe njerë në diskutim me 14 nënshkrime temën e ngritjes së çmimit të energjisë elektrike. Faleminderit. Mirë. Pas këtij sqarimi, mund të rikthehemi edhe njëherë te propozim vendimi qeverisë për rekomandimin që ka dhënë Komisioni Ndërministror për Investime për t'ia dhënë statusin e investitorit strategjik subjektit investues Kosmonte Foods. E shojmë njerë se sa deputet janë të praneshëm. Mirë, 66 deputet janë të praneshëm në salë. Kush është për këtë rekomandim të Komisionit Ndërministror për Investimet Strategjike? Veç pak 4 deputet derisa të zënë vendet e tyre. Kush është për? Kush është kundër? Mirë, me 67 vota për, asnjë kundër dhe asnjë abstenim, miratohet vendimi i qeverisë numër 12/36, me të cilën është miratuar rekomandimi i Komisionit Ndërministror për Investimet Strategjike për dhënien e statusit investitor strategjik për subjektin investues Kosmonte Foods. Tash e trajtojmë mirë, tash e qesim e njerë në votim projekt ligjin 08-7 për ndryshimin e plëcimin e ligjit 04-06 për mbeturinat. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon?
Atëherë konstatoj që me 67 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoj në parim projekt ligjin 0871 për ndryshimin dhe vlotësimin e ligjit 04-060 për mbeturinat. Ngarkohet Komisioni Funksionar dhe Komisionet e përhershme që në afatin e paraparë si pas regulorës kuvendit të ashqyrtojnë këtë projekt ligjë dhe kuvendit të jasilin raportin bashkë me rekomandimet. Ta që kemi votimin e raportit vjetor të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve për vitin 2020. Të nderuar deputet, ju lutem që me ngritjet e dorës të votojmë për këtë raport të KQZ-s për vitin 2020. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Atër konstatoj që me 7 vota për 59 kundër asnjë abstenim, kuvendi e hedh poshtë, nuk e miraton raportin e KQZ-s për vitin 2020. E hedhim në votim raportin e vjetor të Komisionit të Pavarur të Medjave për vitin 2020. Kush është për? Mirë. Kush është kundër? Kush abstenon? Atër konstatoj që me 6 vota për, 59 kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi i Kosovës nuk e miratoj raportin vjetor për vitin 2020 të Komisionit të Pavarur për Media. Ta shkalojmë në votimin e propozim rezolutës nga debati parlamentar në lidhje... E do një fjallën, zëti Tahiri Porna, kryetari grupit AK-s. Ta shme, keni marrë një premtim? Faleminderit, kryetar, nderuar kryeministër, kabinet qeveritar, deputet, qytetar Republikës Kosovës. Si grup parlamentar, ne kemi ngritë çështjen për neve një ndër çështjet më të rëndësishme që lidhet me vendimet dhe me legislacionin që duhet të kalojmë, atë ligjit të pagave dhe rezolutet që kemi propozu, kërkoj nga deputet që të votojnë këtë rezolut, si kurse që kërkoj nga kryeministri Kurti dhe ministri Sveçla që mos të eksperimentohet me koeficientet e ligjit të pagave. Në qovë se koeficienti, ashtu si qënë informatat tona, ka përsynim të zvoglohet, dhe se në qovë se këj ligj nuk vjen, ashtu si që shtonë në mars, në kuvend, atëre rritje të pagave në sektorit publik për mes këti ligji nuk do të ketë, për diri sa po ka rritje të çmimit, duke që fillu nga energjia e deri tek produktet e konsumit që janë shtrajtuar gjithandej. Kështu që kërkojmë nga deputetet që të votojnë këtë rezolut. Faleminderit. Fjalën e ka dhe kryetaria grupit vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila.
Faleminderit. Në raport me debatin i cili është konsumu këtu në Kuvendin e Republikës Kosovës për ligjin e pagave, ne tashmë e kemi të pranuar dhe dokumentin nga Qeveria e Republikës në cilin e agjendën legislative ligji i pagave parashihet që të vinë në Kuvendin e Republikës në muajin mars, gjithsesi muajin e ardhshëm. Ajo që farë ne mbetemi të përkushtuar si grup parlamentar është që të bëjmë maksimumin që ky ligj kësaj radhe të kaloj me sukses në momentin kur të vijë në kuvend dhe kalon në komisionin funksional. Gjithashtu të kemi një debat konstruktiv, ashtu siç e kemi edhe qëllimin që me këtë ligj përfundimisht të kemi një nivelizim të pagave, ndërsa qëndrimi i grupit parlamentar të Lëvizjes Vetëvendosje në raport me rezolutën është që do të abstenojmë. Ajo që ka ne mund themi është se është një problematikë shumë vjeqare e cila, si që din edhe udhëheqësi i grupit parlamentar të Aleancës, nuk rregullohet me rezolutë, por rregullohet me përkushtim punë dhe natyrisht me projekt ligj i cili tashmë është në grupet punuese në kuadër të qeverisë dhe shprehim gatishmërinë tonë maksimale dhe përkushtimin tonë maksimal që të bëjmë më të mirën e mundshme që ky ligj muajin e ardhshëm kur të vijë në kuvend të ketë një miratim të suksesshëm në dy leximet në Kuvendin e Republikës së Kosovës. Ju faleminderit. Besnikëtarit t'i japim një replikë në formën e replikës 2 minuta. Unë nuk e kuptoj pse grupi parlamentar i Lëvizjes Vetëvendosje duhet me abstenu për këtë rezolutë. Njëkohësisht, kjo rezolutë vetëm sa e fuqizon përmes votimit edhe të një subjektit që është opozitar, punën dhe angazhimin që e ka qeveria në raport me ligjin e pagave. Pra në fakt, për herë të parë bën opozitën hisenik, stakeholder në një proces përmes një rezolute që nuk është obligative për qeverinë, është një dokument orientues, një dokument, një rezolutë e cila do të tëtë jep disa ullzime dhe nuk ka një mandat. Nuk është rezoluta diçka, një dokument obligues. Është vetëm një rezolut e cila kërkon nga qeveria angazhimat fort, kërkon nga ministria përkase që të veproj, dhe kërkon që ta bjen ligjën kohën e durë në mënyrë që këtë listë ta kalojmë. Ky ligj nuk është për Aleancën për Armërinë e Kosovës. Ky ligj është për 82.000 zyrtarë publik të cilët jënë të punësum gjitha ndekë dhe përmes nivelizimit, përmes përmirësimit edhe të gabimeve ndoshta që kanë ndodhë, të vjenë deri te ngritja e pagave. Edhe njerë po e thëmë, du t'i thëmë edhe kryeministit Kurti dhe ministit Sveçla, që nga dhe Kurani këtu. Eksperimentimi me koeficient, zvoglimi koeficient është gabim, kërkesa e grupit tonë parlamentar në këtë fazë, është që koeficientit të rritet në bazë të rritjes e çmimeve. Në qovë që koeficienti ka qenë 239 euro, koeficienti duhet me urrit në formë ekvivalente me sajnë rrit qmimet në mënyrë që këtë ndikoj edhe në rritje të pagës minimale. Ju faleminderit. Qa përmban kjo rezoluta, vë dikush? A ditë vetëm e ke lexu tekstin e rezolutës, do më nuk jo shpërndo deputetve, kjo është edhe arsyja pse duhet të arisilim në vëmendje që përmban sakt. Sepse nuk është dokument që është përndo, vetëm në mënyrë me fjallë tua e ke shpjegu. Ta shë morim, veç pak. Mirë, kësa i rikëthejemi në ndërko. Shqyrtimi dyti projekt ligjit për
numër 08-018 për tregtin me produktet naftës dhe karburantet të ripërtërishme. Komisioni funksional e ka shqyrtuar projekt ligjin dhe kuvendit ja ka rekomanduar miratimin bashkë me amandamentet që i ka të propozuara këtë projekt ligjë. Komisioni për buxhet ka vlerësuar që projekt ligji dhe amandamentet nuk implikojnë shpenzime buxhetore shtesë. Komisioni për legjislacion e ka shqyrtuar këtë projekt ligj bashkë me amandamente dhe ka konstatuar që ato janë në pajtueshmëri me Kushtetutën e Republikës dhe me ligjin e zbatueshëm në Kosovë. Komisioni për Integrim Evropian po ashtu ka vlerësuar që projekt ligji me amandamente nuk i cënojnë parimet bazë të legjislacionit të Bashkimit Evropian, kurse Komisioni për të drejtat dhe interesat e komuniteteve nuk e ka shqyrtuar fare raportin me amandamente brenda afatit të përcaktuar sipas rregullores së kuvendit. Kujt ja japim fjalën tash për ta prezantuar këtë nën kryetares eventualisht apo jo? Kemi të bëjmë me Faleminderit i nderuar kryetar, i nderuar kabinet qeveritar, të nderuar kolegë deputet, si dhe të dashur qytetar. Pra qëllimi i këtij projekt ligji është të përcaktojë kushtet për furnizim cilësor dhe të sigurt dhe për treg konkurues me produkte të naftës dhe karburantet e ripërtërishme, si dhe harmonizimin e legjislacionit me direktivat e Bashkimit Evropian. Komisioni shqyrtoi këtë projekt ligj sipas procedurës ku miratoi gjithsej 32 amandamente. Andaj në bazë raportit të vetë amandamentues të datës 21/10/2021 dhe 9/11/2021 dhe në bazë raporteve të komisioneve të përhershme me datën 14/12/2021 vendosit ja paraqes kuvendit këtë rekomandim. I rekomandohet kuvendit miratimi i projekt ligjit numër 08L-018 për tregtin me produkte të naftës dhe karburante të ripërtërishme. Ftoj kolegët që ta mbështesin projekt ligjin e prezantuar. Ju faleminderit. Mirë, kë projekt ligji ka 32 amandamente të cilat janë propozuar për të. I votojmë amandamentet një nga një, ashtu si që thëtë regulorja e kuvendit. Të gjitha janë, si që poshtëshijet, të propozuara prej komisionit vetë. Vazhdojmë amandamenti numër një. Kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 2, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 3, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 4, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 5, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 6, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 7, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 8, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 9, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 10, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 11, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 12, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 13, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 14, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 15, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 16, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 17, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 18, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 19, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 20, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 21, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 22, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 23, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 24, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 25, kundër s'ka, abstenim s'ka miratohet, amandamenti 26,
kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti 27, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti 28, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti 29, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti 30, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Amandamenti 31, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Dhe amandamenti fundit, amandamenti 32, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Procedojmë tash të nderuar deputet bashkë me votimin e projekt ligjit. Fillimisht i hedhim në votim pra këto amandamente së bashku me projekt ligjin. Të nderuar deputet ju lutem që të deklarohuni për projekt ligjin së bashku me amandamentet e integruara për projekt ligji numër 08L018 për tregtinë me produkte të naftës dhe karburante të ripërtërishme. 67 deputeti kemi të pranishëm për momentin. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, atëherë konstatoj që me 67 vota për, asnjë kundër dhe një abstenim, Kuvendi e miratoi ligjin numër 08L018 për tregtinë me produkte të naftës dhe karburante të ripërtërishme.
Besnik e fitove betejën, thonë duket. Mirë, këtë rezolut do t'a hedhim shumë shpejt në votim. Fillimisht shqyrtimi i dytë i projekt ligjit për tregtime jashtë. E kryjmë edhe këtë pikë, sepse ka edhe amandamente. S'kemi mund t'hymë votim atë ditë. Komisioni funksional e ka shqyrtuar këtë projekt ligjë dhe kuvendit ja ka rekomanduar që t'i votoj bashkë me amandamentet e propozuara. Komisioni për buxhet po ashtu ka të reguar që amandamentet nuk kanë implikime buxhetore shtesë. Komisioni për legislacion ka vlerësuar që projekt ligjës bashku me amandamente janë pajtim me kushtetutën dhe me ligjën e zbatushëm. Komisioni për integrime evropiane ka vlerësuar se projekt ligji bashkë me amandamente nuk i cënojnë parimet bazë të legislacionit të bashkimit evropian, kurse Komisioni për të drejtat dhe interesat e komuniteteve dhe të kthimit nuk e ka shqyrtuar fare raportin me amandamente brenda afatit të përcaktuar me rregulloren e kuvendit. Për këtë projekt ligji e japim fjalën nënkryetares së Komisionit për ekonomi, Jeta Statuf, si ka fjallin? Faleminderit, kryetar. Pra, qëllimi këti projekt ligji është që të përcaktoj parimet e përgjithshme që regulojnë tregtin me jashtë të Republikës së Kosovës, në përputhje me praktikat më të mira ndërkombëtare, marrëveshjet e OBT-s, si dhe legjislacionin e bashkimit evropian, në qëllimin e përmirësimin të ekonomisë dhe mirëqenies qytetare në vend. Po ashtu, ky projekt ligj përcakton parimet dhe rregullat e përgjithshme të importit, eksportit dhe kalimit tranzit të modrave në Republikën e Kosovës dhe tregtin me jashtë në shërbime. Komisioni shqyrtoi këtë projekt ligj sipas procedurës, ku miratoi gjithsej 25 amandamente, andaj në bazë të raportit të vetë amandamentues të datës 30/10/2021 dhe në bazë të raporteve të komisioneve të përhershme me datën 14/12/2021, vendosi t'ja paraqes kuvendit këtë rekomandim. Andaj, i rekomandohet kuvendit miratimi i projekt ligjit nr. 08L-021 për tregtime jashtë. Ftoj kolegët deputet ta mbështesin këtë projekt ligjë. Ju faleminderit. Mirë. Pra, si që tha dhe nënkryetarja komisionit, për këtë projekt ligjë janë propozuar gjithsej 25 amandamente. E votujmë se cilin amandament veç e veç. Amandamenti nr. 1, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti nr. 2, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 3, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 4, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 5, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 6, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 7, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 8, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 9, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 10, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 11, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 12, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 13, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 14, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 15, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 16, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 17, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 18, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 19, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 20, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 21, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 22, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 23, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Amandamenti 24, kundër s'ka abstenim, s'ka miratot. Dhe i fundit, amandamenti 25, kundër s'ka abstenim, s'ka miratohet. Tash procedojmë me votimin e projekt ligjit zbashku me këto amandamentet të cilat i miratuam. Fillimisht besoj që ka kvorum apo kuvendi për të hyrë në procedurën e votimit. Ju lutem pra që me ngritje të dorës të nderuar deputet të deklaroni për projekt ligji nr. 08/21 për tregtinë me jashtë.
Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, me 67 vota për, asnjë kundër dhe vetëm një abstenim, konstatoj që kuvendi e miratoj projekt ligjin për tregtime jashtë. Procedojmë tash fillimisht me votimin në parim të projekt ligjit 08L99 për borxhin shtetëror dhe garancitë shtetërore. Diskutimet kam përfunduar. Ju lutem të nderuar deputet që të votojmë në parim për projekt ligjin 08L99 për borxhin shtetëror dhe garancitë shtetërore. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë. Mirë, konstatoj që me 67 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoj në parim projekt ligjin 08L099 për borxhin shtetëror dhe garancitë shtetërore. Ngarkohet Komisioni Funksional dhe Komisionit e Përhershme që në afatet e parapara sipas rregullores së kuvendit ta shqyrtojnë këtë projekt ligj dhe kuvendit t'ia paraqesin raportin së bashku me rekomandime. Tash e hedhim në votim me rezolutën e AK-s. Të nderuar deputet, pra e ndëgjuat propozimin e zotit Tahiri dhe rezolutën e cila është hedhur në për votim në kuvend nga grupi parlamentar i AK-s. Kush është për këtë rezolutë? Kush është kundër, kush abstenon? Ne hapni rezultatin e votimit për rezolutën e AK-s, ju lutem. Mirë, me 68 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, konstatoj që kuvendi e miratoi rezolutën e propozuar nga grupi parlamentar i AK-s lidhur me veprimet e qeverisë sa i përket projekt ligjit të pagave në sektorin publik. Tash e kemi në rend votimin në parim të projekt ligjit 08-77 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-127 për regjistrimin e bujqësisë. Të gjitha diskutimet kanë përfunduar edhe për këtë projekt ligj. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, konstatoj që kuvendi e miratoi projekt ligji numër 08-077 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-127 për regjistrimin e bujqësisë. Ngarkohet Komisioni Funksional dhe Komisionet e Përhershme me shqyrtu këtë projekt ligji dhe si mas afateve që i parashar regulloria me ne paraqit raportin bashkë me rekomandime.
Tashë kemi në radhë votimin e projekt ligjit 08-078 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-021 për prodhimin, grumbullimin, përpunimin dhe tregtimin e duhanit. Diskutimet kanë përfunduar edhe për këtë projekt ligj. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 68 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoj në parim projekt ligjin për prodhimin, grumbullimin, përpunimin dhe tregtimin e duhanit. Pra ngarkohet komisioni funksional dhe komisionet e përhershme që ta shqyrtojnë këtë projekt ligj gjashtu që shtët regulorja kuvendit edhe të ne paraqesin para kuvendit raportin së bashku me rekomandime. Pika tjetër është votimin në parim i projekt ligjit 08-079 për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit 02-85 për peshkatari dhe akuakultur. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj që kuvendi me 64 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim e ka miratu në parim projekt ligjin për peshkatari dhe akuakultur, ngarkohet komisioni funksional dhe komisionet të tjera të përhershme që në afatin e paraparë me regulore të kuvendit të shqyrtojnë projekt ligjin edhe të ne e paraqesin raportin me rekomandime. Tash jemi në procedurë të votimit në parim të projekt ligjit 08-080 për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit 2003-5, që është ligjë i Kosovës për farërat. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që kuvendi me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim e ka miratuar pra projekt ligjin për ndryshimet dhe plotësimet e ligjit 2003-5 për farërat. Ngarkohet komisioni funksional dhe komisionet e përhershme ta shqyrtojnë këtë projekt ligj sipas afateve që i parashë rregullorja kuvendit dhe të ne i paraqesin raportin së bashku me rekomandime. Tashë kemi votimin e projekt ligjit 08-081 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-085 për bujqësinë organike. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, me 64 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, pra kuvendi konstatoj që e miratoj projekt ligjin në fjallë. Dhe me këtë rast të ngarkojmë edhe komisionin funksional dhe komisionit e tjera me të shqyrtu këtë projekt ligjë, pastaj na i sjellin raportin bashkë me rekomandime. Tash po e votojmë projekt ligjin numër 08-082 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-120 për mbrojtjen e bimëve. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon?
63 deputet kanë votuar për këtë projekt ligj, të gjithë kanë votuar për, asnjë vot nuk e kemi kundër, asnjë abstenim, kështu që konstatoj që kuvendi e miratoj në parem këtë projekt ligj për mbrojtjen e bimve, e ngarkoj komisionin funksional, edhe komisionet tjera me shurtu projekt ligjin dhe me nasjel rekomandimet, raportin bashkë me rekomandime. Votimi tash është i projekt ligjit 08-083 për ndryshimin dhe vlerësimin e ligjit 02-L8 për verërat. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, me 66 vota për, asnjë kundër dhe vetëm një abstenim, kuvendi e miratoj projekt ligje në fjalë për verërat. E ngarkojmë komisionin funksional dhe komisionet tjera të shtash qyrtojmë projekt ligjin dhe ne sjellin raportin bashkë me rekomandime. Tash e votojmë projekt ligjin numër 08-084 për ndryshime dhe plëtsimin e ligjit 02-53 për gjuetin. Diskutimet kanë përfunduar, të nderuar deputet me ngritje dorës deklaroni, kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 66 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoi projekt ligjin për gjuetin. Kështu që ngarkohet komisioni funksional dhe komisionet tjera le ta shqyrtojnë këtë projekt ligj, ne ta sjellim pastaj raportin me rekomandime. E votojmë tash në parim projekt ligji numër 08-085 për ndryshime dhe plotësimin e ligjit 2004-13 për materialin fidanor. Diskutimet kanë përfunduar, kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër, kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoi projekt ligjin për materialin fidanor. Komisioni funksional le ta shqyrtoj bashkë me komisionet tjera të përhershme dhe të na sjellin raportin me rekomandime. Tash e votojmë ligjin 08-086 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-114 për pasurimin e miellit. Diskutimet kanë përfunduar, kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e miratoi projekt ligjin për pasurimin e millit. Komisioni funksional e shqyrton projekt ligjin bashkë me komisionet tjera dhe na i sjellin raportin me rekomandime. Tash e votojmë projekt ligji numër 08-087 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 04-040 për rregullimin e tokës. Diskutimi ka përfunduar më herët. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Atëherë konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, kuvendi e ka miratuar projekt ligjin për rregullimin e tokës. Me këtë rast të ngarkojmë komisionin funksional edhe komisionet tjera me shqyrtu projekt ligjin dhe me na sjellë raportin së bashku me rekomandime.
e votojnë parim projekt ligji numër 08-088 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 02-111 për bletarin. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoi projekt ligjin për bletarinë. E ngarkojmë komisionin që ta shfrytëzoj këtë projekt ligj edhe komisione të tjera të përhershme dhe pastaj të na sillin raportin bashkë me rekomandime. E votojmë tash projekt ligji numër 08-089 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 2013 për pleherat artificiale. Diskutimi ka pas përfunduar në seancën e mëhershme. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoi projekt ligjin për pleherat artificiale. E ngarkoj me këtë rast komisionin që të merret ta shqyrtoj për projekt ligjin edhe komisionet tjera të përhershme dhe pastaj me kohë të na sjellin dhe sipas procedurave raportin së bashku me rekomandime. Tash e votojmë projekt ligjin numër 08-090 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 020 për përkujdesjen ndaj kafshëve. Diskutimet për këtë pikë kanë përfunduar, janë shtirë, domethënë edhe tash kalojmë drejt për drejt në votim të këtij projekt ligji. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që Kuvendi i Republikës Kosovës me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim e miratoi projekt ligjin për përkujdesjen ndaj kafshëve. E ngarkojmë komisionin funksional dhe komisionet e përhershme që me shqyrtu projekt ligjin dhe me na sjell si pas afateve raportin me rekomandime. Tash po e votojmë parim projekt ligji numër 08-091 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 2004-21 për veterinarin. Diskutimet kanë përfunduar. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Gjashtet e gjasht deputet pas kanë votuar, me sa po e shoh për këtë projekt ligj, por gjithë kanë votuar për, asnjë kundër, asnjë abstenim, kështu që miratohet projekt ligji për veterinarin. Ngarkohet komisioni funksional që me shqyrtu këtë projekt ligj dhe bashkë me komisionet tjera me na sjell raportin së bashku me rekomandime për këtë projekt ligj. Tash e votojmë projekt ligji numër 08-092 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03-029 për inspeksionin bujqësor. Edhe për këtë pikë diskutimi ka përfunduar kur është mbajtur seanca javë më herët dhe pastaj për këtë arsye shkojmë drejt në votim. Kush është për këtë projekt ligj? Kush është kundër? Kush abstenon? Konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoi projekt ligjin për inspeksionin bujqësor. E ngarkojmë komisionin funksional dhe komisionet tjera të përhershme të merren me këtë projekt ligj, ta shqyrtojnë atë dhe pastaj të na sillin në raportin së bashku me rekomandime. Tash e votojmë projekt ligji numër 08-093 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 03-042 për produktet për mbrojtjen e bimëve. Diskutimet kanë përfunduar, vazhdojmë me votimin e këtij projekt ligji. Kush është për, të nderuar deputet?
Kush është kundër këtij projekt ligji? Kush abstenon? Konstatoj që me 66 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi i Republikës e miratoi projekt ligjin e produkteve për mbrojtjen e bimëve. Pastaj e ngarkojmë në këtë mënyrë komisionin funksional dhe komisionet tjera të përhershme që të merren me këtë projekt ligj, ta shqyrtojnë atë dhe pastaj sipas afatit na e përcjellin raportin bashkë me rekomandime. Tash e votojmë parim projekt ligji numër 08-094 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 029 për ujitjen e tokave bujqësore. Diskutimet kanë përfunduar. Shkojmë drejt në votim. Kush është për? Kush është kundër? Kush abstenon? Kam votuar 67 deputet, të gjithë prej këtyre pra për asnjë kundër asnjë abstenim, kështu që Kuvendi e miraton projekt ligjin për ujitjen e tokave bujqësore. E ngarkojmë kështu pra dhe komisionin funksional dhe komisionet tjera të përhershme që ta shqyrtojnë projekt ligjin dhe pastaj të nai sjellin me kohë raportin bashkë me rekomandime. Tash e kemi projekt ligjin numër 08-095 për ndryshimin dhe plotësimin e ligjit 2039 për kooperativat e bujqësve. Diskutimet kam përfunduar. Kalojmë drejtën votim. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon?
Mirë, me 66 vota për, asnjë kundër dhe vetëm një abstenim, konstatoj që kuvendi e miratoj projekt ligjin për kooperativat e bujqve. Ngarkojnë komisionin që ta shqytoj këtë projekt ligjë dhe zbashku me komisionit tjera të nësilin raportin zbashku me rekomandime. Ta shë kemi votimin në parem të projekt ligjit 08-052 për ndryshimin dhe plëcimin e ligjit 05-010 për Agjencin Kosovare për krasim dhe verifikim të pronës. Diskutimet kam përfunduar. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 65 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi i Kosovës emiratoj projekt ligjin për Agjencinë Kosovare për krasim dhe verifikim të pronës. Ngarkohet Komisioni Funksional dhe Komisioni tjera me shqyrtu projekt ligjin edhe pastaj na i sjellin. Na i sjellin pra raportin me rekomandime. Ta shë votojmë projekt ligjin numër 08-064 për tokën ndërtimore. Kam përfunduar diskutimet. Kush është për këtë projekt ligjë? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë, konstatoj që me 64 vota për asnjë kundër dhe asnjë abstenim, Kuvendi e miratoj projekt ligjin për tokën ndërtimore, me këtë rast e ngarkojnë Komisionin Funksional edhe komisionet tjera të përhershme që ta shqyrtojnë projekt ligjin edhe të na i sjellin raportin bashkë me rekomandime. Mirë, maherët duhet të konstatoj që me pikat e maherëshme e përmbyllëm seancën e 18 djetorit, kurse tash me këto po e mbyllim seancën e 24 djetorit. Kemi edhe një pike që në nga ka pas mbetur nga seancën e 20 janarit, që është votimi raportit djetor të Komisionit Pavarur për Minera dhe Minerale për vitin 2020. Kush është për këtë raport? Kush është kundër? Kush abstenon? Për një deputet nuk kemi pas kvorum për këtë pikë. Lusim deputetet që eventualisht mund t'jem bëfej që t'kthejnë dhe t'votojmë. Është raporti Komisionit Pavarur për Minjera dhe Minerale.
Mirë, pra, e kemi votimin e raportit vjetor të Komisionit për minera dhe minerale. Ju lutem të gjithë deputetëve që të zini vendet tuaja, sepse po hym në proces të votimit. Kush është për raportin vjetor të Komisionit të Pavarur të Minerave dhe Mineraleve për vitin 2020 po flitet? Kush është kundër? Kush abstenon? Mirë. Atëherë konstatoj që me asnjë vot për, 59 vota kundër dhe 2 abstenime, kuvendi nuk e miraton në raportin e Komisionit Pavarur për Minera dhe Minerale për vitin 2020. Me datën 24 dhe 26 janar është propozuar një rezolutë pranë kuvendin e Republikës Kosovës për shtrejtimin e energjisë elektrike, por propozuesit nuk janë të pranishëm, ata që e kanë propozuar këtë rezolutë, kështu që nuk mund të hedhim në votim. Po, faktikisht me pikën e fundit të cilin e miratuam, u mbyllë seanca e 20 dhe 21 janarit. Kështu që me kaqë i mbyllëm të gjitha ato pikat të cilat në kanë mbetur pej seancave të kaluara, për seancën e re të cilën e kemi vendosur në mbledhjen e kryesisë të kaluar të Kuvendit të Republikës Kosovës, mblidhemi që ta vazhdojmë në orën 3 pas një pushimi. Faleminderit.